Dosja Sinomati është prioriteti i policis vendore të vlorës, hetimet e të cilës vjojnë intensivisht pas 7 janarit për të bërë të mundur zbardjen e detajeve të reja të cilët mund të ndimoj në identifikimin e autorve. Hetimet kanë arritur të hedhin drit mbi mjetin që u përdor nga atentatorët e dyshuar, Si pas grupit hetimor, automjeti ti BMW rezulton një vjedhur më nëndë të mbëdhjet të torë të viti 2023 në Shkoder, ndërsa targa ishte e duplikuar nga një automjet në kamëz. Detaj e këto që lënë pak vend për të mësuar diçka më tepër për autorët në kushtet e djegje së plot të automjetit pas ekzekutimit. Shpresat e bluve të qytetit bregdetar lidhen kryesisht me zbulimin e detajive të personave të cilët mund të kënë përkrahur autorët për të larguar nga vende. Detaje pran grupit jetimorës qarojnë se pak minuta pas djegje së mjetit, një tjetër automjet i dyshuar është afruar në lagjet 24 mai. Detajet për mjetin i kanë sëqaruar pronarët, dy vëlezërit nga Elbasani, të cilët pretenduan shqitjen e ti në rethana ku mungon dokumenti akt shqitjes ata dhanë detaje rrëth blerësve, të cilët rezulton të mosken lidhje me njarjen. Blu të vlorës kanë qëqëruar disa persona, por pa arritur të gjenë prova për t'i akuzuar si autor të mundshëm. Pistat mbeten ato të përplasjeve me zbandave kriminale të lidhura me babajnë e viktimës. Blut e Vlorës kanë rindortuar në gjarjen, duke gjetur drejtimin nga ka qëluar qitësi, duke hedhur poshtë pretendimin së është qëluar nga makina, por grupi e timor është treguar i rezervuar. Si pas të dhënave para prake, vrasja dyshohet se ka kushtuar mbi 200.000 euro dhe se ekzekutori ka pasur një bashkëpuntor i cili i ka dhënë detaje për vendodhjen e të gjitha kamerave të siguris që ndodheshi në zonë. Një gjë gjëetile ka ndimuar të moslor as një gjurëm e të largohet me njëherë nga vendin gjarjes.